Erion Velia ka deputet e ti, Erion Velia ka njerëzit e ti në SPAK, Erion Velia ka njerëzit e ti në prambasada, Erion Velia ka... Dhe mbi të gjitha, po nuk gjithë kjo investim, 8 vjetë, aki në kryet bashkis, gjithë kjo investim i ti në 8 vjetë në bashki, është dhe investim i Ramës për votat. Pra, në qofë se në i la, për Ramën, a për vlajnë e Ramës del, për Erion Velia nuk del. Pra, ndikimi ti mbi mediat, duke qenë se është më banal dhe më i pas skrupullt, është më i fuqishëm se sa ndikimi i Ramës i cili ka dhe i farë cipe. Pra nuk e merë telefonon, nuk e shkru në gazetarit i e vrasës me pages. Ka një loj, mund të bëj me pronarët, me tjere tjere, po kjo e kja ka siguruar Ramës të rjetë. Thashtë i Ramës prodhon 38 deputet të zgjedhje. Dhe punët e pista i bën kjo njeri. Do i duhet për zgjedhje, këto, po po do shohim. Da ia ka treguar Ramës. Ai ia ka treguar Ramës. Fatmir Xhafa, mban mend disa ishte në listë. Rama dënoi, nxori nga lista. Nuk e ka treguar Ramës. Po nuk është vendimtare. Mirë, sëse Rama gjoi betejë Tiranë që vetë Velia. Do të them fuqinë që ka Velia në adresimin e votës së Tiranës. Fuqinë ka ai sepse është kryetari i Tiranës. E para, ta përmbledhur. E para i duhet sepse sistemi ja unë mendoj dhe këtu e para goditja e Velia është goditja e vetes, pra Rama pret degën kur i vet dhe e dyta investimi i Velia, po investimi i Velia është investim dhe për Ramën në Tiranë. Nuk pret degën ku se ai degëzim i Ramës është Velia, një sekondë ne ishim në çfarë debat ambient. Se Velia i degëzim i Ramës është. Unë mendoj që Rama do e shoj deri ku do shkojë zullumi. Dhe zullumi mund të jetë edhe nga spaku, edhe në media, edhe dosjet që dalin, edhe imazhi që prishet. Po i di Rama po. Dhe ku do shkoj, jo se si di vet ai. Ai di vet, problemi është që nëse figura e tij, që tha Klodi di Rama. Nëse më në fund ai bëhet pengesë, ka qenë si ka qenë. Nëse ai do bëhet pengesë me imazhin e tij, sepse Rama është njëri me peshore perfekte në mendje. Nuk ka, nuk do askënd, nuk urren askënd. Ka bazë peshës elektorale, vendos çfarë do si do trajtoj. Në qovë se e i do e dëmtoj në fushat elektorale, që po afron, imajë i ti do e të penges, pa dushin që Rama do e... A të ti mendojnë që të votojnë me imajën që kryon, në kërëm si së ndajnë... Qovë se do e pengoj, jo vetë me imajë, sigurisht, nuk është vetë me imajë, pa jo struktura që e votës... Entone, shënon rezultatën si do veta i në fundë. Nuk intereson imazhi. Çfarë ka ndodhur? Deri tani ka ndodhur. Mos vjedhja. Deri tani ka ndodhur që me imazhin në 2018 çfarë bëri? Nuk o që 6 ministra vetëm prej protestës studentëve. Një revizje imazhi ishte jo. Sami Tahiri ishte një revizje imazhi, po ishte, nuk ishte me shqiptarët, ishte me thuaj. Ishte në zjedhë 2018. Nuk ishte në zjedhë 2018, por e bëri sepse kishte një protestë aty që duhet të shpëtonë. Ishte një që ndryshoj një parlament edhe nuk i duhesh me imazhi. Në 2019 kështë zjedhë, s'ka dhe cia, po ishte në zjedhë lokale. Po për imazh, lëshimet i bëm për imazh. Por kur e shej që i peshojnë shumë, sepse nuk e ka për gjë ti peshojnë. Ti heq. E Velia e fundit, po me Velia e në sekundët, sepse me Velia e ka bërë 2015, ku bërë dasmën, filloj të surmonte, e ironizon të dasmën e ti, këshu dhe tjera tjera, dhe të gjithë me nduajnë që të bërë në më kretar bashkije, dhe në moment e fundë të bërë kretar bashkije. 2019 prapë nuk e konfirmoj. Se konfirmoj, se konfirmoj, dhe në moment e fundë dhe prapë e konfirmoj. Pra aje ka konfirmuar në moment Velien, ka bërë të lojë publike me Velien, që mund të këtë qene koordinuar ose jo, por... E ti në Ramën Budalaj, Rama preket nga emocionet, që këtu nga mori fityrën kërë. Na mund të themi që lideri e përkrat dikon kur e vendos në kryet e listës ose e kandidon. Por me gjitha të, sondajet ndë njëherë janë kunder liderit edhe kunder dëshires ti. Se të regojnë se aj ka një autoritet dhe votus të mjaftushë. Kjo ka ndodhë me Erion Veli. Erion, na do të me pranu që Erion Velia ka qenë si til, ka qenë njëri ma popullor në Tiranë. Unë nuk besoj që ka ndodhë ndryshe. Në mendoj që këdo që të kandidat dhe partijet. Se qatë do që të flasë sante, është e kotë, për asy se edhe ashtu interpretimi im për këtë qështje, është perceptive dhe i paragjikuar, du të heshti dhe nuk du të flasë për hirë të që mos ta interpretaj dikush ndryshe këtë situatë. Për të mbyllë, ti kishe me ndimë ndryshe. Unë dhe që Erion Velia nuk ka elektorat sot, edhe unë mendoj që Erion Velia është më dobët sa asë njëherë në historinë e ti politike, që unë tashmë është ka pushuar së qëri politikanë. Edhe kam përshtypjen se kryeministri i ka larë duart me të. Në 2017-ën,
në prokurorin të krimeve të rënda në atë kohë kishte një diskutim që mund kishte një hetim ndaj zotit Veliaj. Dhe në atë kohë, diskutime që u bën shumë debate të ashpra mes prokurorëve lidhe me faktin që zoti Veliaj po përpiqej të bënte një grup për të vrarë babain e tij politik. Dhe në fakt ajo çfarë ndodhi më pas është që kryeministri në informacione që unë disponoja në atë kohë e shpartalloi grupin e zotit Veliaj me një të rënë të lapsit. Ktheuni pas në kohë, shihni lëvizjet e kryeministrit 2017-2018 dhe do m'jepni të drejtë për këtë që them. Unë nuk e di sa do ta ketë kozgjatën e qëndrimit në krye të bashkisë zoti Veliaj, por unë mendoj që është fillimi i rënimit të tij politik përfundimtar dhe që kryeministri e ka thirr strategji për ta nxjerrë nga skema politike. Edhe kjo mund tjetë, nga dhe që ajo da i dhe peshoj këtë qështje, zë mbaj si barë, kjo është e sigur. Batoni në fillim të mesojt më thaë, të marë njësën shiku si tësë, nësë ishe e vëmënë, në përkojnë djesë. Batoni, projektimi politik është sëra më dëshërën të liroj nga dalë, lirën veljen, broj dhe një gjesë me dorë, të apërcion. E këtë në fillim të mesojt. Po pësfori të nuk e kundështoj të dhe unë të qëndrim ka. Nuk e kundërshtoj. Basi i gabuar nuk jam nuk e di, njose e mire duhet, situatave nuk politike. Nuk është por... fjali bash eksakt që kam thënë. Por... Projektimi politikë është se Rama dëshirojnë të aliroj nga dalë e Rënë Veliaj. Kjo ka qenë. Ma të mirë, dakord. Baton falendroj, Enton falimderit, Mandi falimderit, Klodi falimderit. Kjo është emisioni për sonte, shihemi të hënën natën e mirë.